Ky do të, të marr si gjengrat në Shqipëri të cënuara fizikisht dhe jo vetëm. Viti 2020 hyri për gjakun në disa familje shqiptare, ku vetëm në muajt e parë të këtij viti 5 gra u vran, ndërkohë që sipas Ministrisë së Brendshme vitin e kaluar 12 gra dhe vajza kanë humbur jetën si pasojë e dhunës në familje. Ke shëtitimet ndaj grave dhe vajzave në Shqipëri vijojnë të kenë për masa shqetësuese. Si pas raportit më të fundit të instat, një në dy gra në Shqipëri kanë përjetuar një form të dhunës. Si pasoj e kishtë nga bashkëshortët në rethin gjysor Tiran në vitin 2019, janë kërkuar 953 urdra mbrojtje, nga të cilat vetëm gjysmat janë pranuar. Gjendur për balë këtyre të dhënave, dhunan dhe i grave dhe vajzave pionende të jetë një plage cila rjedhë qëto dit në shumë familje shqiptare, shpesh duke rezultuare dhe fatale.